Jemi rikthyer, jemi drejt për së drejti sërish të miq, do të flasim siç tham sot është dita ndërkombëtare e Romëve, por nuk kam as pak dëshirë të ulemi të flasim këtu për këtë ditë, për të analizuar se çfarë arritjesh bëhen zakonisht nga ato çfarë trumbetojnë institucionet, pa rëndësi majtas djathas në përgjithësi qeveritë të bëjnë. Vinë thonë kemi bërë maksimumin, por në fakt është përballë një realitet krejt tjetër. Dhe ne do ta flasim pikërisht me protagonistët e këtij realiteti, jo me ata që gjithmonë i dalin dhe bëjnë pra këtë propagandën e fasadave rreth komunitetit rom. Janë dy djemë të rinjtë, të cilët janë aktivistë për drejtat e njerëzit, për shoqërinë, pra si shoqëri civile dhe veçanërisht për sa i përket të drejtave dhe nevojave që ka komuniteti rom. Ata janë me ne sot dhe do ta diskutojmë pikërisht në këtë aspekt. Çfarë nuk e kanë antarët e komunitetit rom, shqiptarët, të cilët vuajnë në këtë në këtë anë gati ekstreme të jetesës. Është Olsi Sherifi, që është me ne, dhe Rogers Lufta. Mirë se erdhët, faleminderit dhe shëndetësi që ju kanë këtu. Faleminderit për ftesë. Para se të bisedojmë dhe sigurisht të nxjerrim në pah disa probleme, ne jemi munduar ta shohim pikërisht në një këndvështrim nëpërmjet një kronike që ka sjell Alketa Çeku, gazetarja jon, e cila e ka parë në këtë mënyrë. Të shohim se sa drejt e ka parë këtë çështje dhe kthehemi bisedojmë bash. Kronika kthehemi. Prej më shumë se 3 muaj, shpesit familje rome në zonën e Shkozës jetojnë në errësirë. Drita e qiriut është prezent çdo mbrëmje tek këto familje, ndërsa fëmijët e të moshuarit duket se i kanë më të vështira orët e mbrëmjes. Pa drita jemi, pa ujë po, njerëz të smur kemi. Unë kam babin gjenje tronë spital, vali me vdeka i dhe ta gdhi me qeri. Kemi 4 muaj sotë. Qikur u dojgjëm këto barakot edhe s'kemi drita. Harxhon që unë i 5 qeri në natë. Pse mos pagoj dritën e 30.000 lekë dhe pagon qeri unë? Kësaj nëne, dy fëmijë kanë humbur jetën këtu si pasojë të ftohtit dhe frika e një tragjedie tjetër bën që ajo të mos vërë gjumë në sy gjatë orëve të vona të mbrëmjes. Dy kalamaj po bojnë rreth 3 vite që kanë ashtu, goca dhe truni. Dhe nga se vdiqen? Nga ftohti. Na vend dritat. Vin mi unë natën, ma në fëmin, unë e kam të smu. Banorët janë të pasur, vetëm e premtimet që i ka bërë politika. Bom një mledhje ke palatet, e than, me 15 shkur, tha, do sheshohen, tha, do bojnë kanalit ujrave të zeza, kanalit ujrave të bardha, për fundimish kaloj 15 shkurti. Erdi 15 marsi, absolutisht asi kjo. Erdi 7 prilli sot, prap, po presim, nuk u bo asi kjo. Tashtina e kanë lanë, për në qershor. Po jo me siguri. Edhe pse bashkëmoshatarët e tyre në orët e para të mëngjesit janë në kopshte ose çerdhe, kjo vajzë e vogël ka një rutinë ndryshe. Sa vjeç je ti? 3 vjeç. Si e ke emrin? Shakira. Çka ke të qesja? Ekra. Po ku do i çosh këto tani? Ke shtëpia. Do ja japësh mamit edhe babit? Po. Po pastaj ato çfarë bëjnë? I shes. Më pas, zhvendosemi në ambientet e ishre partit ushtarak në Tufin, ku jeton një numër i konsiderueshëm i komunitetit të rom, por këtu nuk lejohemi të filmojmë. Po pse nuk lejohet futesh këtu? Po kshu është udhëzimi. Ç'a sensi ka ky udhëzimi që ne mos futemi? Po diun tani kshu na kanë thënë. Arsyet se pse media ndalohet të futet në këto ambiente, na i shpjegon ky banor që prej kohësh jeton këtu. Janë disa problematika që na rendit ky banor. Cila është arsyeja që ne nuk na lanë që të futemi brenda? Nga që aty ka shumë gjona që nuk i pëlqej këtyre të stafit. Fëmit turp me thon çaj nga uria për buk. Do të thonë ju thoni që këtu fëmijët nuk ushqehen dhe çaj nga uria. Po po. Ka vene sa dush, ka vene çerdhësh këtu brenda për brenda stafit. Edhe nuk i jep, nuk e afrojnë domethënë kalamon çaktën këto goca psikologët që janë ti marrin ti bën një aktivitet aty mrena. Prej shumë vitesh janë ngritur strategji të ndryshme për komunitetin rom, shumica të cilave kanë mbetur vetëm në letër. E drejta ajo që thotë gazetarja në fund kronikës që strategji bëhen plot, po mbetin në letër. Është e vërtetë sepse së fundmi është bërë edhe plani veprimi të kombëtar për romët dhe egjiptianët, edhe nuk jemi, domethënë
Un personisht jam pak sa skeptik për këtë pjesë, sepse nuk di se sa do zbatohet, thjesht ajo ngel në atë libër edhe nuk është se zbatohet. Por ne do dëshironim që të ishin pak të nga komuniteti, ata që janë të arsimuar, shumë studentë ose ato që janë të një profilit caktuar që mund të ndjekin këtë planin e veprimit, tjene dhe ta monitorojmë që... Kush ka bërë të plan veprimit? Është plan i veprimit kombëtar. Qeveria. Kombëtar, e ka bërë qeveria, por a është marrë mendimi, është diskutuar, është trajtuar, ka kontribuar vetë komuniteti rom dhe egjiptian për këtë strategji? Normalisht që janë bërë shkresa, rekomandime, por nuk është se, gjithmonë, kur shkruen shkresa, nuk është se merën parasysh nga qeveritarët. E qofte dhe për një letër informimi, jepet një, thjesht citohet ligji dhe kaq, nuk është se jepet më shumë informacione, pasi janë shumë të frenuar, mi thënë, nuk japin shumë informacione. E përsa i përket pamjeve që pamë qëparë, bëtë fjalë për zonën e Shkozës, kur janë edhe 25 familje, rome dhe egjiptiane. Dhe në të zonë kanë rreth më shumë se 20 vite që jetojnë, në barake. Nuk kanë pasur, qeveria nuk i ka dhënë asnjë shpresën për të qënë në një shtëpi, u flasin për një shtëpi, pra me mure prej betoni, jo prej... Shpi prej vërtet. Po, pra shpi prej vërtet. Jo imaginare se qenë kartonat. Sepse nëse pyet fëmijët atje, apo dhe vetë banor, ato kanë dëshirët madhe që tynë në banese sociale. Por kriterët janë aqë forta sa që janë të pa përbalushme, sepse do t'jesh në një punë formale dhe të paguar shtaksa, nuk e di, në janë disa gjërat, në më thënë, kriterët që nuk i përbalon do të komuniteti Romë. Pasi puna e vetëme që bënë është mbledhja e mbetjeve të riciklueshme. Kjo është e vetëmja formë që ata ushqenë. Pamë edhe fëmijën që në fakt du t'ishtë në kopësht, apo në rëzik në qerve, si ishte e që vogël e vajzë, që detyrohet një të pikërisht këto element për të jetuar familje e saj. Po pra, dhe nëse do flasim për edukimin atyre, normalisht që... Po jo, pëse gjithë shka njësë që që të këfëmijët, sa vëmëndje, pa, e para njërë, a i kushto, kush janë, po e njësim që që të këzeroja, pa që të këfëmijët që fillojnë e përgaditën, sepse nëse da të do të shkonin shkollë, do të kryoshin kushtet për të mësuar, sigurisht që do të nërtonin këtë ndryshe jetesën, jo si prindet e tyre që për shumë arsye janë detyruar ta kenë këtë jetë. Pra në këtë sens, pra kush janë lista e problemeve që fillojnë... Do doja të thoja diçka, është për shumë komiteti që u shfaq dhe në video, ishte i Shishtofinës. Ju thatë që fëmija do të vazhdoj shkollën në atë moshë, okej, shumë e drejtë si që do fëmi tjetër përse ja, por duke parë që nga kushtet që ata kanë, nuk kanë një shtëpi, nuk kanë veshje, kanë te për mungesa në aspektin e arsimin limit, sepse kur babaj ose nëna nuk kanë qenë me shkollë atër si një fëmi, të marë iniciativën vetë, kur është i rritur me atë kulturë ose me atë frymën që jo shkollë, sepse ke pjesën e racizmit, ke pjesën e shkollat e segreguara, që ne i kemi në Shqipëri janë tepër. Një nga këto është e shkolla Barancuri, që përshkon drejt segregimit. Është gati 20% drejt tanim me Komitet Romë, që arrinë drejt e 300 fëmi. Kemi shkollën e Naim Frashit në Korçë, që është totalisht e segreguar. E kjo ka ndodhur për shkak të NGO-ve të ndryshme që kanë... Edhe kjo është një problem, a? Sigurisht, është një problem i madhë. Në fakt, du t'ishin barabart... Përse jo, sepse segregimi sjell mos asimilimin e fëmijëve dhe mos përgatitjen e tyre për të bërë më të aftë në gjimnaz ose në shkollën e lartë. Në një moment do të përballen përsërime me këtë elementin racor, a? Është pjesë e jetës. Dhe ka ndodhur, nuk është s'ka ndodhur. Po, dhe doja të thoja edhe për Komitetin përsëri të Shishtofinës që një problem që ata kanë është dhe sëmundjet e ndryshme nga infeksionet, nga gjërat. Kur rasti i fundit tani ishte para një jave që kishte rënë sëmundja e tek fëmijët, mund ta quaj zjebje, më saktë, dhe kishin probleme bjerë. Infeksion, është një infeksion. Dhe ishte shpërndar tek gjithë fëmijët. Por problemi i madh ishte që po të kapte të rriturit, është vërtet një problem të bëri masë, se rizikon dhe vdekin nga kjo sëmundje, një rritur. Dhe kishin problem blerin e ilaçeve, që një ilaç kushton të 3.000 lek të vjetra. Në Shishtofinë, përderisa është një institucion që është
Po e quaj institucion, ëh, një ish repart ushtarak që është përshtatur si banesa, si banesa në forza për, sociale. Por ne nuk nëse është pak e vështirë të deportosh deri aty brenda për ta kuptuar. Me çfarë jetojnë aty? Si është këndërtuar? Po, s'ka problem, kusht Okej. Okay. Jetesa aty është tepër keq. Aty në fakt janë ofruar për banorët 10 ja rovajmen nga ekovolis. Rulota, rulota. 10 rulota, por nuk janë aq të mjaftueshme. Plus dhe banesa që është aty është një godinë e madhe që ka brenda 16 çadra. Dhe banorët jetojnë në një çadër. Të imagjino të flin 4 veta, bab e bir, edhe dy nëna dhe vajza, kupton? 4 veta një çadër të vogël ku mund të jetë shumë e vogël, aty gatuajnë. Për kamping që shkojmë pikërisht. Fiks për kamping, edhe ku mund të flenë shumë ta 2 persona. Ta shohim pak më në makro, pra më të madhe problemin, sepse sigurisht nuk janë vetëm Shkoza dhe Shishtufina, komuniteti Roma, janë gjithë, kemi në gjithë Shqipërinë, Elbasan, Korçë, por në Berat, nuk e di, unë po i përmend ato që janë më të njohura. Por kush janë, gjithmonë ka qenë ai problemi i strehimit, kam përshtypjen se është plaga më e madhe, pra shkollimi dhe strehimi, sepse të dyja më pas sjellin atë elementin tjetër, jetesën e keqe, pastaj pamundsinë për të jetuar normal në këtë vend. Nëse nuk do të kenë një vend ku të fusin kokën, sigurisht çfarë mund mendojnë tjetër për të jetuar, thjesht për të përshtyr ditën. Atëherë mund të flasim për zonën e Bregut Lumit. Po, ashtu është një qytet më vete, ëh? Po, pra, është një zonë informale e cila edhe aty domthon kanë jetuar prej kohësh atje, për rreth 20 vitesh, ka rreth 60 ose më shumë familje dhe domthon ato jetojnë me barake, ka një pjesë që kanë me beton, por një pjesë e tyre janë afër lumit, ku bashkia ka një plan aty zgjerimi i shtratit të lumit, ku preken një numër i konsiderueshëm familjesh. E normalisht që Bashkia nuk ka një plan konkret se çfarë do bëjmë me familjet rome. Dhe ne si aktivisti kemi dërguar disa letra shkresa bashkisë dhe jemi në pritje të përgjigjes që do na japi, pra për një zgjidhje konkrete që do ishte cili është plani për këtë zonë, çfarë do bëhet? Po, ku do shkojnë këto banorë? Përveç saj, po e pra, ku do të jetë, se nëse ka një plan, do di se ku do të shkojnë ta, se ndodhi rasti, kemi rastin e Selitës që u larguan, po Liçenit, edhe atje ka ndodhur. Kuptuam se ku shkuan. Në fakt, jo. Po, si vazhdo. Në kuptimin nuk është se kanë një bazë ku të shkojnë të rinë. Në fakt ne kemi luftuar për një periudhë gati 2 vjeçare së bashku me banorët e zonës Selitës, duke trokitur deri në çdo institucion, edhe ato shfaqsoheshin, shfaqsoheshin sepse nuk kemi një përgjigje konkrete se çfarë do ndodhi me këta banor. Por vendimi që u dha nga një institucion ishte që ato do merrin një, do të thonë, një pagesë 2 vjeçare, ku kjo sipas institucioneve kjo është një zgjidhje. E sa lek është kjo pagesa? Ishte në formë qëraj, ishte një bonus për qëraj. Sa është në muaj, për një familje? Për një familje varion të 150-200 mil lekë vjetra, që, oke, është për 2 vjetë, po për më pas 2 vjetë, qërë do bëtë me këto familje? Po pra, po këpër është problemi që unë nisa që në fillim diskutimin, pra, që në është menduar, hajtë, të kalojmë radhen, dhe pastaj gjithmonë është jemi thyrë po në njëtën pikë, për strehimin jo vetëm, sepse nuk ka një plan afatgjat. Pikish pra, dhe prandaj është ideja që ju e keni edhe këtë pikpyetje rreth strategjisë kombëtare për romët ku nuk është ndarë me komunitetin vet. Siç thash më parë, ajo nuk është se mund të zbatohet, ne mund të bëjmë sa mundemi, aq fuqi sa kemi, por nuk është se zbatohet sepse ka ndodhur shumë lloj strategjirash edhe asgjë. Ku jemi prapë tek e njëjta pikë ku mungon strehimi, papunësia e komunitetit pra, rom, vim sot në ditën ndërkombëtare dhe po diskutojmë po të njëjta gjëra. Shohim po të njëjtin realitet në Shkoz, po të njëjtin realitet në Breg të Lumit, po të njëjtin realitet në Berat, po të njëjtin realitet në Korçë, po të njëjtin realitet në Elbasan, kudo që të shkojmë kemi po të njëjtin realitet, pra nuk ka ndryshuar diçka. Kjo është pikpyetja e madhe që sot duhet lind në ditën ndërkombëtare të Romëve. Sigurisht që institucionet në këtë ditë nuk është se duhet bërë një, domethënë, show se zakonisht në ditën ndërkombëtare ato bëjnë vetëm show. Do mbledhen në një nga hotelet e Tiranës dhe diskutojnë këto strategji dhe fund asgjë. Ose mund të shkojnë në një zonë, mund të bëjnë premtime boshi siç kanë ndodhur
për vite me radhë, ku deputetët shkojnë atje kërkojnë vota ose gënjej me i thes mjedh me fjalë, edhe nuk ndodh asgjë. Nuk ndodh asgjë. Gjithë ato premtime që kanë bërë gjatë fushatave elektorale, dhe ku është komuniteti i Rom, prapë në të njëjtën pikë, nuk kanë ndryshuar plotësisht asgjë. A është zgjidhur problemi i regjistrimit të komunitetit Rom, se paktën ndjenin time ka qenë edhe ky një problem. Ndoshta edhe për shkak të hallit që kanë, se duhet lëvizin nga një vend në një vend tjetër, se diku i përzon me zor, me dhunë, diku janë pamundura kushtet e jetesës, etj, etj, me radhë, lëvizin nga një vend në një vend tjetër dhe gjithmonë ka qenë ky problemi i regjistrimit në gjendjet civile. A është zgjidhur si problem? A e kemi, po themi, të identifikuar një numër të saktë të popullsisë së komunitetit rom në Shqipëri? Atëherë, sipas shifrave që ka bërë Instati në vitin 2011, sipas këtyre në Shqipëri jetojnë rreth 8301 familje, gjë që nuk është e vërtetë. Vetëm në Tiranë, mund ketë rreth 1500 familje. Po, kjo nxjerr në pa pikërisht atë që thash, pra problemi i mos regjistrimit, pra që nuk janë regjistruar gjendja civile ose ndoshta edhe për mungesë të informacionit që ka komuniteti, nuk është se i drejtohet zakonisht dhe justifikimi gjithmonë edhe në censusin kur u bë censusi i popullsisë, justifikimi i Instat që mori përsi për regjistrimin ishte se ata nuk paraqiten për të kryer, pra komuniteti Rom nuk paraqitet për të kryer regjistrimin. A duhet bërë pak më shumë, ndoshta duhet krijuar një vëmendje më e veçantë, pra duhet ketë një program veçantë për regjistrimin e këtij komuniteti. Unë mendoj se janë bërë shumë strategjia për këtë gjë, por prapë nuk është se ka patur ndonjë gjë, siç thash më parë, kemi ngelur prapë tek e njëjta gjë. Sorosi ka bërë një census, që edhe ne vetë kemi qenë pjesa saj, që kemi bërë regjistrime e banorëve, domethënë Rom, dhe ka qenë diku tek 20000. Që ka qenë vetëm në disa qytete, nuk është bërë në të gjithë Shqipëri. Pra, në ato zona ku është më e përqendruar. Duke bërë krahasim me Instatin, me fjalën e kemi nxjerrë më shumë, gati 3 fishin asaj çfarë kanë nxjerrë Instatin. Është e besueshme shifra, pak të 20000 është e besueshme, ëh? Normalisht që edhe puna e Instatit nuk ka qenë dhe aq korrekt ose e marr kaq shumë seriozisht për sa i përket etnis. Pra më thash, jo për ta justifikuar Instatin, por Instati merr statistikat zyrtare, ato që gjen në gjendje civile dhe ndoshta ky është problemi. Dhe problemi tjetër dalim prapë te strehimi, sepse nuk konsiderohen si banesa në Bregut Lumit dhe ndoshta edhe nuk u drejtohen për të marrë regjistrimin atyre barakave apo çadrave që thoni ju. Të paktën të marrë regjistrimin e banorëve që jetojnë atje. Sigurisht, pra, sepse ne e dim shumë mirë që zyrtarizmi nuk mund të quhen dot një banesë një barak. E dim shumë mirë këtë pjesë, por të paktën banorët që jetojnë atje janë njerëz, janë qenie humane dhe kanë nevojë. Kjo pjesa e legalizimit, si është zgjidhur, ka pasur efekt tek se tani dakord ata atë barakën është vërtet një problem. E pra, si do të zgjidhet? Si e keni menduar? Si është diskutuar? E keni trajtuar me institucionet për këtë? Se më vjen shumë mirë që ka djemë si ju që e përfaqësojnë denjësisht kauzën e komunitetit rom, sepse normalisht ju e thatë edhe vetë. Pra, mënyra se si është trajtuar i ka lënë pak jashtë mundësive për të përballur vërtet realisht vetë me problemin. Atëherë sipas ligjit, një shtëpi karabina nuk mund quhet dot shtëpi, sepse ligji nuk e njeh. Edhe normalisht kur shtëpi, domethënë këto baraka preken nga një plan, dhe ato nuk kompenson ashtu si që duhet. Ma dje, si eshtë, japin diçka të vogël, një lëmosh e cilë nuk është zidhje. E prapë, për vite me radhë, ato normalisht do ngelen në rrugë. Lëvizin nga një zonë në një zonë tjetë. Pikish pra. Kjo është që kanë ndodhur në rastin e Selitës, kemi shumë banorë që nga Selita kanë kaluar në zonat të tjera. Si që zona e Bregut Lumit, si që zona e Shishtofinës, po të njëtët banorë. E përse, kjo kanë ndodhur vetëm për shkak të planeve a fatshkurte që ka bërë qeveria. Thjesht një qera 2 vjeçare për këto banorë dhe mbas 2 vjetër banorët kthehen përsëri në atë gjendje. Normal. Kështu që nuk është punësimi. A është një sfidë, sigurisht nuk do ta quajmë unë për veten nuk mund ta quaj punësim atë që bëjnë. Ka sigurisht ka dhe organizime që mund t'i ofrojnë një mundësi punësimi, por po them punësim mirë fillt. Sa sfidë e vështirë është për një antar të komunitetit rom të shkojë të kërkojë punë, duke u përballur me racizmin, me mungesën e kualifikimit, sepse nuk është mundësia e shkollimit ka qenë gati zero e kështu me radhë. Ne mund të themi një rast që ka bërë dhe Olsi, nuk e di. Të dy, njëri tjetrit s'ka problem. Olsi për rastin e kur shkove në lokal atë rastin e diskriminimit dhe është vërtet me frekshmë të ja. Jo, nuk është vetëm kur drejtohesh. Ne e shohim vetëm në shkollë, por në fakt problemi më i madh në shkollë është kudo. Mund të jenë edhe të imponuar dhe mund të zgjidhen çështjet. Kur ka ndërhyrje të institucionit. Po për punën si i bëhet? Atëherë për sa i përket punës, normalisht kur një banor, një
një rom shkon drejtohet tek zyra e punës, nuk prit ashtu siç duhet, siç pritet një bard, një gaxhoj them në gjuhën rome. Edhe normalisht ai domethënë diskriminohet nga kjo gjë dhe komplet e hum fitë dhe nuk shkon drejtohet më atje, sepse kur e pyet pse nuk shkon atje, unë shkoj atje dhe nuk më përfitin fare, sepse nuk sin ashtu siç duhet. Ndërsa kur shkon dikush tjetër, një majorancës, normalisht ai pritet akoma më mirë se sa diku një rom. Edhe kjo është sfida më e madhe e komitetit rom. Personat brenda në. Edhe e vetmja punë, siç thash më parë, ishte që mbetjet e riciklueshme janë ato që ushqen, është e vetmja punë. Edhe nga informacionet e fundit që kemi, bashkia ja ka dhënë me koncesion bashkisë Veronës, që kanë bërë bashkëpunim, edhe pritet që komiteti, nëse kjo do bëhet, domethënë formale që nuk do lejohen ato, domethënë komiteti rom që nuk do punojnë më me riciklime, çfarë do merren? I bie që ti po vret, po vret. Mirë, po bashkia thotë se do jap mundësi punësimi aty, po. Kjo do ishte një zgjidhje tepër e mirë. Në këtë rast nuk besoj se në fund fundit njëjtën punë thjesht organizuar, po problemi është se sa hapësirë do të ketë, sa do jetë ky numri i punësuarve, se nëse në aktivitetin individual, secili mundohet ta gjejë zgjidhjen dhe ta kryejë këtë proces në mënyrë individuale dhe jep më shumë mundësi njerëzve. Kur bëhet dhe krijohet një kompani, ja të veta mund po e marrim një shifër kot, ëh, po ja ju thatë se janë 20,000 anta. Po, janë më shumë se 20,000. Rezultative kjo gjë, nuk nxjerr rezultat. Megjithatë, është një formë mirë për ta legalizuar mundësinë e punësimit për komunitetin e rom. Një tjetër që unë në fakt doja ta shikoja dhe si çështje, është edhe pjesa e ndihmës ekonomike, sa prej familjeve të komunitetit rom përfshihen në skemën e ndihmës ekonomike. Se atëherë për sa i përket skemës së ndihmës ekonomike, ne kemi një grup i caktuar që po e ndjek këto procedura, duke pasur udhëzime të reja nga për sa i përket ndihmës ekonomike, ato kanë vënë disa kritere që janë vërtet qesharake, që duhet kesh tenxher në shtëpi, televizor ose janë mjete që çdo person që mund t'i ketë në shtëpi, por nëse nuk ke ato, domethënë se si mund tjetër nuk e kuptoj. Se çfarë jeta mund të ndërtosh pastaj? Është qesharake, shumë qesharake, se kanë qenë disa media të tjera që e kanë publikuar këtë gjë dhe është vërtet qesharake që nëse ke TikTok ose nëse ke një gomar, ti nuk përfiton tim ekonomike, është vërtet. Po, ose në rastin konkret, edhe mund ta kenë, ha? Një familje që merret me sidomos me mjete riciklueshme, i duhet një mjet transporti. Po, pikë. Po të keni edhe i karrocë nga ato dorës, kam përshtypjen se imagjino ta keni me kal, ose se marr fare. Mirë, ju e them edhe një herë, më pëlqen fakti që ka djem si ju. Si ka qenë për ju? Ka qenë një sfidë për të qenë për të se i ka munguar në fakt zëri i dal nga vetë gjiri i komunitetit rom për qenë aktivist shoqërisë civile, po themi ne, po mbetemi më mirë, po themi të pavarur. Aktivist për drejtat e romëve në këtë vend. Atëherë, më përpara nuk është se ka pasur, flasim për 10 vitet e fundit, nuk është se ka pasur një numër të madh për sa i përket studentëve rom. Edhe në këtë rast kanë folur të tjerët në vend tuaj, pra ky është dallim. Dhe mjaft e vërtetë. Dhe nëse flasim në ditët e sotshme ka një numër, nuk kemi një numër sakt, po flitet diku tek 100-150 studentë rom. Edhe nëse do flasim 10 vitet e fundit ka pasur një rritje graduale e ulët, por deri diku është një integrim i vogël me fjalë, që përtej sakrificave që kemi bërë ne me fjalë, kemi arritur të arsimohemi. Unë për shembull kam mbaruar studimet për gazetari në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë. Ka shumë studentë që duan të përfshihen, përveç se ato arsimohen, po ka një dëshirë të madhe që të ndihmojnë komunitetin rom. Normalisht që zëri jon nuk është se dëgjuar shumë në media. Në fakt unë doja të të pyesja mos ke mbaruar gazetari se ja morë të gjitha informacionet dhe po flet vetëm ai. Informacionet Rogers. Jo, unë doja për shaka, unë doja të thoja diçka, doja të thoja diçka sepse un jam në vitet dytë tek Fakulteti i Shkencave Sociale për punë sociale. Doja të thoja që një problem që hasin... Në fakt, jeni të dy në degë që janë të fokusuar pikërisht në këtë komitet. Është gjë edhe më pozitive kjo. Një problem që hasin studentët është mungesa ekonomike. Një nga problemet më të mëdha që i mundson që të mos jenë në shkollë, të mos vazhdojnë në universitetin. Kjo gjë i mungon dhe
që në moshën e gjimnazit ndoshta do të mendojnë se si ta sigurojnë jetesën. Si ta sigurojnë, sepse universiteti nuk është një gjë e lehtë për ta vazhduar. Kërkon përkushtim, kërkon para, kërkon të mësosh me orë të tëra, kështu që duhen edhe këto gjëra. Dhe ne kemi hasur vërtet probleme gjatë zhvillimit të universitetit. Normalisht pjesa e racizmit që e hasim akoma. Normalisht që kjo është gjë pozitive që po shohim student me një fjalë, siç thatë ju, para një viti kanë qenë të tjerë, por për sa i përket mediave nuk është se media do të fokusohet vetëm ditën ndërkombëtare të rombëve, sepse nëse flasim për probleme, problemi ka sa. Po fokusohemi vetëm ditën ndërkombëtare edhe kur ndodhin ngjarje që sigurisht janë tragjike, sa atë kujtohemi, nuk na bën përshtypje edhe në fakt kjo është për t'ia nisur nga vetja, nga secili prej nesh, pra mos kujt do ta shohim se çfarë ndodh bregun e lumit kur bie shi, do ta dim se çfarë ndodh në minus 10 gradë tek familje që jetojnë në Korçë për shembull apo edhe në Shkozë, nuk po shkojmë larg. Për shembull në zonën e Shkozës fatkeqësisht ndodhin vdekje pothuajse çdo vit gjatë dimrit, edhe kjo domethënë institucionet duhet mendojnë fort mirë se ky është vërtet problemi i madh se kemi të bëjmë me vdekje, kemi të bëjmë me fatkeqësira që dhe rasti, më falës, po. Rasti i fundit ishte vjet tek zona e Shkollës që vdiq një fëmijë dhe ishte më tepër një show i madh për anët demokratike, për pjesën e partive, ishte një show, erdhën thjesht duke thënë jo më vjen keq, jo kështu, jo fjalë, më shumë fjalë, kur nuk kanë vendosur asnjë gur, më shumë fjalë dhe nuk kanë ndihmuar as pak. Familia. Shpesh politizohet që është ku ka probleme të tilla, partitë politike shkojnë në zona të caktuar ku ka komitet rom dhe sidomos kur ndodhin fatkeqësi. Kjo dhe shqyr zotit që ka thash një iniciativa, unë ju përgëzoj dhe ju uroj vërtet shumë fat sepse do duhet edhe pak fat që të mos vendosin të tjerët për komunitetin, po të vendosin komuniteti për vetën e vet, sigurisht në partneritet me institucionet, partneritet me qeveritë, pa kërcësi ka majtas apo djatas, bashkitë, kushdo qofshin ato, sigurisht sepse janë ato të para që e kanë kontaktin me ju dhe uroj vërtet që zëri juaj të bëjë gjithnjë e më i madh e të unifikohet edhe më shumë. Mos flasim vetëm ditën botërore të komunitetit rom, po të flasim për ditë e ndoshta në një të ardhme mos flasim fare, që do të ishte më e mirë. Do ishte mjaft e vërtetë. Që do të thotë që janë zgjidhur problemet. Shpresojmë që një ditë edhe siç thatë ju, domethënë janë bërë shumë, janë hedhur shumë para nga Bashkimi Evropian, por se ku kanë vajtur as vetë ne nuk e dimë dhe ato para ka nuk i zënë këto para. Edhe normalisht që situata e komunitetit rom është po e njëjtë, flasim të njëjta gjëra, dalin probleme, më shumë shtohen se sa zvoglohet. Edhe ne do donim dhe partneritetin e mediave. Patjetër. Duke qenë se është pushteti i katërt, na nevojiten media që të jenë në zona të caktuara për ditur problemet, që edhe institucionet të shohin se si është realiteti. Jo, ndoshta t'ja u themi pak më shumë se jo se din, ha? Po thjesht nuk është se i ka shqetësuar. Nuk i japin shumë vëmendje, kjo është. Faleminderit Rogers, faleminderit Olsi. Faleminderit. Ishte kënaqësi që u kisha këtu vërtet dhe ndjem shumë mirë që unë të paktën me aq sa na dha hapësirë kjo minutazh, kjo program të kontriboj sa do pak bashkë me ju, të paktën sensibilizojmë. Të mos jetë vetëm dita ndërkombëtare e romëve si një ditë ku të flitet vetëm, por të jetë çdo ditë deri në momentin kur vërtet mos të kemi më çfarë të themi për këtë gjë dhe mos ketë asnjë lloj diskutimi për komunitetin rom. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit ju. Miq, faleminderit edhe ju. Duhet t'i kemi gjithë në vëmendje të kontribuojmë gjithë secili prej nesh që vërtet në gjithë ndjehemi të barabartë në këtë vend se në fund fundit barabartë jemi. Mirupafshim ne të hënën.